Vërtet, do kemi mundësinë që të lidhemi në këto momente duke falenderuar që është me ne. Në mëngjes, Gedalia Fendel është në një lidhje Skype. Mirë mëngjes, mirë se vjen. Good morning. Good morning. Thank you. Good morning. Mirë mëngjesi. Firstly, I would like to ask you about the situation. You are working as a doctor in a hospital that is 4 kilometers far away from Gaza, in a city that is called Shuva. Can you tell us more about the situation of the hospital in which you are working for? E pyes dhe na tregoj pak më shumë për situatën e spitalit në cilin ai punon, që është 4 kilometra larg rribit të Gazas. So I'll just make it clear. I live in Shuva. Unë jetoj në Shuva. And we opened up a hospital, a field hospital, on Saturday, Dhe ditën e shtunë, day after, for the war. Kam punuar në grupin prapë. So it was another hospital created just from the war. Po, pra ka punuar ka dhënë ndihmën e shpejt në një ambient që është krijuar për urgjencat, për rastet e luftës. Po, siç ndodhin në rastet e spitaleve të Covidit që u krijuan edhe në Shqipëri. Yeah, please. And can you tell us more? So, basically, that day, the first day, was terrible. Ditën e parë. People came with terrible injuries, abused, slaughtered neck. Shumë njerëz të cilët ishin të dëmtuar, të abuzuar, të dëmtuar fizikisht. Nobody has to see, nobody has to go through everything with pure hate. Kush nuk and wanting to take nuk ka pse të kalojë një situatë të tillë. Because he's a Jew. Right now, it is very important to say that whatever it was until now was very bad, and the Israeli army is taking care of it. And is making sure that ushtria është në patrullim, në kontroll, që situata të jetë pra e sigurt. Është më mirë sa situata, se her pas here kemi disa shkëputje. To take care now of the people that we could still save. Të shtunën në mëngjes jemi përpjekur që të shpëtojmë sa më shumë njerëz që ne mundemi. Their families are maybe hurt, maybe some were killed, but they still have families. Ka njerëz që kanë vrarë një familje të tërë. It's not worth to live when you still have people, your beloved people, inside Gaza by terrorists. Janë vrarë shumë njerëz tot nga grupi terrorist. To janë dhe pamje që na ka dërguar ai video të njerëzve të vrarë, viktimave në rrugë. After Zone City, I'm telling that you send us some videos. So those are the videos you have been recorded, right, Gedalia? What? The videos that we are seeing right now are your personal videos recorded by you? That's my copy. Është makina e tij dhe tregon që këto janë video që ka regjistruar vetë ai. Those are images that you see that are before the press could have come. It's on the first day. Këto imazhe që u shihni të viktimave janë në ditën e parë të sulmit, ditën e shtunë. What you saw here was a motorcycle that terrorists came in with, and he was taken down. Këto janë motocikletat edhe pra terroristët kanë hyrë me motocikleta thot në zonë terroriste dhe Hamasit. This is a roundabout. If you see, this is where there are citizens right behind the gate over here. Living, a big community. Ka shumë njerëz, shumë qytetarë të cilët janë duke u përpjekur për t'u larguar thot pas sulmeve që ndodhen. All under fear of murder. Janë të friksuar për vdekje. If you would be there when I was there and just go behind the houses, you would hear crying, you would hear mothers screaming. Kishe maman, nëna që qanin, që bërtisnin, që u lërisnin nga situata të friksuara për vdekje, tregon ai. So you have been working the first day on Saturday on this shelter or this hospital that was created only for that situation. And maybe if you can you describe us the situation there, how many people were injured and how many patients that you had that day? Na përshkruaj pak më shumë se çfarë ndodhi ditën e parë, sa të lënduar, sa pacient kishte. I cannot count the numbers. There was a lot of soldiers. Nuk mund t'i numroj, thot pacientit, ishin të shumt. But the most important is to understand, maybe I'll give you one little story that came. Por gjëja kryesore që duhet të dini është se with two kids inside, sitting in the back, a 9-year-old and a 6-year-old. Kishte dy fëmijë, një 9 vjeç dhe një 6 vjeç. And I asked them, how are you doing? And they said, we're hungry. I said, you didn't eat anything? They said, we did not eat supper.
our parents died. They were killed in front of our eyes. I pyet, dhe ky I ka pyetur, si jeni, ju duhet diçka, jeni të rritur, dhe ata më kanë treguar se ju a kanë vrarë prindrit përpara syve të tyre. Është tragjike, nuk mund ta imagjinoni dot. Seeing their parents killed Të and their daughter, shohësh prindrit e tu të vdesin përpara syve. ran away and they think she was dead. Now we know. Ata kanë menduar se ishte të vdekur nëse nuk gabohem nga se pati një shkëputje. 3-year-old blonde kid. Think of her smiling. Mendoni për një fëmijë të vogël, mendoni për një situatë të tillë, për buzëqeshjen naive që japin fëmijët, të vrasësh t'ju vrasësh prindrit përpara syve të tyre, sa e tmerrshme është. Yeah, a soldier that came black, like charcoal, dead. They were burned down. Kanë qenë të pasur dhe trupa të djegur, thot ai. Afterwards, I didn't see this, but afterwards, the pictures of babies that their head was slaughtered, pregnant women that their stomach, their abdomen was open up. Oh my God. Kjo është pak e rënd, nuk e dim se... Ai tregon që ka pasur masakrat njerëzore edhe tek fëmijët, nuk duam ta përkthejmë fjalë për fjalë sepse masakrat janë të tmerrshme që janë kryer edhe fëmijëve, tregon ai, nga ana e terroristëve të Hamasit. Po sigurisht ai rrethen nga eksperjenca e tij si mjek edhe në krye të detyrës. It's very terrible, I was saying, also to translate what you are saying to us in Albanian about the massacre that happened. It's all on news. I'm not saying anything new. Of course. Nuk po them asgjë të re, thotë kjo është gjithkund në lajme. Është një The only new thing I really want everybody to know is that finally, we need you on our side. Finally, Hamas took off their costume. They are now known to everybody as ISIS and even maybe worse than ISIS. E vetmja gjë e re që unë dua të them është që grupi Hamasit e hoqi masken e tyre dhe tashmë gjithë e dinë që ata janë pjesë e grupit të ISIS-it. And now it's the time to get rid of them. Tani është momenti për t'i larguar, për t'i hequr qafe. And to give your back for us to take care of the Middle East, get a better Middle East, a better world, duhet të kujdesemi për lindjen e mesme, të kemi një lindje mesme më të mirë, një botë më të mirë, thot ai. A better life for the citizens in Gaza too. Një jetë më të mirë për qytetarët në Gaza gjithashtu. Yeah, and it's very important for me to say, a lot of people were killed, a lot of people were injured. Shumë njerëz We saw horrible stuff. Janë vrarë, janë plagosur. A lot of citizens, we could save their families, just help them come back, no negotiation. Ende mund të shpëtojmë shumë njerëz, sepse thot ka shumë njerëz cilët janë rrëmbyer nga grupi Hamasi, kështu që ka ende jetë të cilat mund të shpëtohen nga ai grup, të cilat ende nuk rezultojnë si të vrarë apo të vdekur. What is happening with the negotiation, Gedalia? One second, I do not know anything about the negotiation. I have no idea. So there are still people keeping held by Hamas, right? A ka ende njerëz që janë të rrëmbyer nga grupi Hamas? There are people held by Hamas. There are people that are there just in order. Ka njerëz që janë të rrëmbyer for them to get people, some terrorists that are in our jail. They want their terrorists back. For our 3-year-old, smiling, blonde little kid, cute little kid, for our mother, for our 90-years-old, for the Holocaust survivors that they're holding, they want to return them, but they want their terrorists back in order for that. I see. Does anybody think that's a possible request? Does anybody think that's something we should even negotiate about? Give terrorists more terrorists. A I tregon edhe për jetimet e qytetarëve, se Flori pyeti për njerëzit cilët janë të rrëmbyer nga grupi Hamasit, dhe sa I thotë që duhet t'i shpëtojmë. Po, ai thotë që duhet t'i shpëtojmë për gjithë familjarët e tyre, për të shpëtuar ata vetë, gjithashtu edhe për të rikthyer edhe shpresën tek njerëzit që kanë vuajtur jo vetëm këtë situatë, por vite më parë dhe holokaustin. Dhe në fakt ende nuk janë marrë do të gjithë njerëzit, sepse pjesë e negociatës në një farë forme mes mban peng, ata kërkojnë që të lirohen terroristët cilët kanë qenë burgosur ndërkohë për të dhënë këto jetë njerëzish në Izrael.
How is the situation right now, Gedalia? Working every day at the hospital and taking care of people? So situata në spital duke punuar çdo ditë. Now that we are after more than 1 week. Edhe pasi ka kaluar një javë. Është një situatë e vështirë. Now we're start treating people and hearing stories of the families. Ka njerëz që janë të qelluar dhe ne dëgjojmë historitë e këtyre familjeve. That evacuated Ka njerëz që janë and can't live in their house. We are refugees in our own country. We are refugees in a country that loved us. Not in a country like in Saudi Arabia or whatever that refugees have to run away because the country is where people try to kill them. Here we're refugees in our own country, running away from terrorists. The refugees, who are those refugees that are leaving the country? I didn't get it. Sorry. I'm a refugee. Okay. I thought my family now are sleeping in somewhere like a tent down south, far away from their house. Ai tregon që po largohen si refugjat, në fakt. Ai bëri një krahasim se ne menduam që po flisej edhe për grupet refugjate që jetojnë në Izrael, po largohemi nga shtëpitë tona, jemi të detyruar të largohemi, thotë, si refugjatët nga vetë shteti ynë për shkak të kësaj situate. The Israeli community is very strong, and they are hugging us, and they have all the kids, and they try to make it a good. But we are refugees. It's not our bed. It's not our games. It's not our friends. It's no school. Refugees, we don't, everything is from new. In our own country. It's a very... Është një situatë e vështirë, thotë, u ka asgjë për ne, ka luftë, ka shkolla ime, refugjat në vendin tonë. Kjo është shpreha që po e lidh edhe ai Mjeku. Because I don't have anybody from my family killed. Nuk kam as një familje ime afër, por kam fëmijë. Terror scenes. They saw the television, they hear stories. Kanë dëgjuar histori terrori dhe kanë parë në lajme pamje traumatike nga situata në fjalë. Is it hard? Yeah. No, is it hard to be a doctor at the same time and not being connected to much more spiritual thing, but just do your job, like daily thing, but sometimes you see your people that are injured, and they are injured bad. You know what I mean? Is it hard to have that separation between work and not feeling the pain at the same time? How does it feel to be a doctor when a war is happening? Just a second to translate it. Sa e vështirë është të ndash profesionin tënd, pra të ndash nga profesioni yt si mjek, sa objektiv duhet të jesh dhe sa i ndjeshëm, sa e përjeton edhe si qytetar që sheh njerëzit që kanë ndash pjesën emocionale edhe të shikosh në një situatë të tillë kur je mjek në luftë. It is hard. Është shumë e vështirë. So that's what I have to deal with. Por ajo është unë duhet ta bëj atë se jam mjek. And waking up from bad dreams at the middle of the night. And then I have to be in the hospital. Ëndër e keqe që jam zgjuar në mes të natës. Dhe më pas duhet të shkoj në spital, pra është një flet çdo ditë me rreth këshia. Yeah. So that's what we have to do. And I have to think if it's hard or not hard. Duhet të bëj, nuk them dot a është e vështirë apo shumë e vështirë. And let my kids suffer the least. And I hope that we'll grow out of this a stronger family, a stronger nation. And maybe a stronger person also. Që t'ja dalim edhe të rritemi, pra fëmijët e këtij shteti të rriten e sigurisht t'ja dalim, ta kalojmë këtë situatë. There are times when you get emotional during your duty. Ka raste që përfshihesh emocionalisht gjatë punës tënde. Very much. Shumë. Very much. When you see the first meeting of a family and they're injured, kur takon familjar, ushtar, njerëz të dëmtuar, të lënduar. Also full of joy to see that he's alive, but full of sadness, full of worrying. Por i sheh këta njerëz të merakosur, të lënduar, plot me fytyra të mërzitura. Can I ask you? There's also good emotional stuff. I was told yesterday
we had a refugee from Beirut sitting in our house on the first night. I took her home so my wife could take care of her. She was pregnant. Ka pasur një zonjë cila ishte shtatzan që ka marrë në shtëpinë tonë. Beirut. Okay. It was a family? And she was by us, and yesterday she sent us a photo of her and her new baby. So that was also fun and nice news within all of this terrible terror. And that is our message to the terror and our message to the world. Israel, the Jewish nation, we're continuing to bring kids to smile, to look for peace. Ne, populli izraelit, po bëjmë shumë edhe këtë situatë, po tregonte një rast që kishte strehuar një zonjë e cila ishte shtatzan, po përpiqemi që t'japim qetësi dhe paqe aty ku duhet, po është e pamundur me këto sulme që po duam që t'ja dalim, të vazhdojmë të jemi ende të fortë. Can I ask you about the situation in the hospital? How many hours do you work a day? But I also would like to know about the water. Is there any lack of water in Gaza or maybe in Shuva where are you working and living? First of all, about the hospital, the first day it was like working 35, 36 hours, then we crashed, and afterwards we continued working as much as we can. But the question about water in Gaza is such a bad question. That is what you care about, water in Gaza. I'm telling you, the blood, you could still see it all over on the ground of Shuva and on the fields all around. Water in Gaza. Do you know how humanity Israel is? Believe me, Gaza gets what it needs for the citizens. But that's not a question to ask right now. Mm-hmm. The question is to ask, did you succeed getting rid of enough terror? Did you succeed making getting rid of bad and making the world better? Është pak I irrituar për situatën, në fakt pyeti pse duhet pyesni për Gazën në këtë momente, nuk është çështja më shqetësuese, çështja e ujit e përmendi, because the United Nations talked about the situation. This is why the reason why I've asked you about the water in Gaza. Maybe the Gaza and the cities that are near to Gaza. It's not only the question only for that area. No, the cities near Gaza, we have everything, just nobody's there. So also if somebody wants to use the water, he's not there, he's a refugee. Because we take our citizens away from the war zone. We don't want them to be killed, we love them. The terror, Hamas, who don't let them Okay, let us translate that. Let us translate that, because sometimes even is a bad connection. Ajo çfarë po thot në fakt Gedalia është që ne nuk duam që asnjë qytetar I cili jeton në rripin e Gazës të vdes. Pra I gjithë shqetësimi ynë është me grupin e Hamasit, ata të cilët kanë filluar sulmin, ata të cilët kanë sulmuar. Pra ky është komenti që po thot Gedalia, edhe ne për ta sqaruar, po pyetjet për sa I përket të rripit të Gazës vinë edhe për shkak se komisioneri I Kombeve të Bashkuara ka folur pikërisht duke ngritur në pikpyetje pjesën humanitare. Pra duke patur parasysh që largimi apo rripi I lirë I lëvizjes së qytetarëve që është bërë si thirrje edhe nga Izraeli dhe nga vendet fshinje përpara se të sulmojnë, ka qenë që të gjithë të lëvizin që atje. Gjithë qytetarët e thjesht të lëvizin që aty do të kenë lëvizjen e lirë që do të qëndrojë për diku 24 orë dhe qëndrojë edhe ditën e djeshme e hapur. Ku I është dhënë mundësia të gjithëve të lëvizin. Dhe sigurisht ngjarja sot vjen në një tjetër moment. A do të sulmohet, pra do të vazhdojë kjo situatë, a duhet shkatruar dhe të sulmohet grupi terroristi I Hamasit. Edhe këtu ndal në fakt edhe Gedalia që ndahet qytetari nga grupi terroristi I Hamasit. We're just saying that we should separate the citizens, good citizens, and the Hamas terrorism. That's what we wanted to explain. The citizens of Palestine, yes. Thank you. Hamas wants those pictures, and he wants you on the radio saying that they don't have water, they don't have electricity, they want pictures of people dying, of people hungry. That is the way they succeed in the world. They are using... është një lloj propagande, thot ai përdorur nga grupi I Hamasit, fotografi që janë shpërndarë në rrjetet sociale që tregojnë situatën e vuajtur të njerëzve atje. But remember, the animals
that just came into Israel and just slaughtered and abused and raped anybody they could. Po, ai thot që grupi ka abuzuar, ka përdhunuar, ka sulmuar dhe ka vrarë njerëz, pra grupi terrorist në Izrael. It's a very difficult situation and we understand what is happening there. For killing. Okay. We understand. We'd like to thank you. Yeah. Thank you for being with us in the morning. Thank you. We know that it's another day being alive, but let's hope for peace to come as fast as it can. Peace for you and have all the best, and thank you so much. Stand with Israel. Thank you for being with us. Thank you. Faleminderit që ishe me ne. Qëndroni me Izraelin, tha dhe na falenderoj.